Përshëndetje miqtë të Top Channel, si kurse është bërë ditur, dje u nda nga jeta. Nexhmie Hoxha, gruaja e diktatorit komunist Enver Hoxha, që mbajti Shqiprinë në thundrën komuniste për 45 vjet me radhë. Në të tilla raste, shpirtrat e trazuar paqtohen, por kjo nuk ndodhi në rastin e Nexhmie Hoxhës. Një valje pafund komentesh brenda dhe jashtë Shqipërisë vërshuan masivisht në rrjetet sociale, duke shprehur dufin ndaj asaj dhe asnjë lloj keqardhje për të. Janë të shumtë ata që besojnë se truri krimeve dhe intrigave barbare që kanë ndodhur në diktaturë janë atribut i Nexhmie Hoxhës, por kjo mbeti e paprovuar, sepse asnjëherë drejtësia në Shqipëri nuk hetoi dhe të vinte në bankën e akuzës ideatorët e krimeve çnjërzore të atij sistemi. Nexhmie Hoxha u dënua dhe bëri burg për abuzim me fondet e shtetit dhe u dënua me 11 vite heqje lirie, për të cilëve bëri vetëm 5 vjet, pasi përfitoi nga amnistitë ndryshme dhe nga ndryshimet e kodit penal. Ajo vuajti dënimin për atë që njihet si gjyqi i kafes, diçka qesharake në raport me krimet që ndodhen gjatë regjimit hoxhist në Shqipëri. Duhet sjellë në vëmendje se gjatë kësaj periudhe u pushkatuan dhe u varën dritar mbi 6000 persona, u burgosën 34000 të tjerë. 984 prej të cilëve humbën jetën në burgje, 59000 ishin të internuarit, prej të cilëve mbi 7000 vdiqen në kampe izolimi. 308 persona janë klasifikuar si të sëmurë mendor si pasojë torturave çnjërzore dhe presionit ekstrem psikologjik. Kjo është vetëm një pjesë e mizorisë së krimeve në diktaturë, për të cilat Nexhmie Hoxha as nuk u pendua dhe as nuk kërkoi ndonjëherë ndjes, qoftë edhe në fund të jetës së saj. Pra ajo jetoi dhe kërkoi dhe shkoi në botën tjetër me bindjen se këta njerëz kanë merituar atë që kanë vuajtur dhe për të cilën janë dënuar. Në Top Talk sot është Jonila Godole, kolege gazetare, por dhe drejtuese Institutit për Demokraci, Media dhe Kulturë. Faleminderit. Faleminderit për ftesën. Kolege që je në Top Talk, në fakt për të folur për një temë mjaft sensitive që na kthen pas në kohë, por me ndjeshmëri edhe të së tashme. Nexhmie Hoxha nuk jeton më, është sot shoqëria shqiptare më e lehtësuar. Unë në fakt dashje pa dashje u emocionova disi nga që kujtova shumë gjare të së shkuarës. Në fakt, nuk e di me lehtësuar apo jo, unë vetë dje ka marrë një sër mesazhesh, sidomos nga familjet e përndjekura, nga ato që kanë pas viktima të pushkatuar, të ekzekutuar, sikurse i përmendët edhe ju, dhe tek ata shihej një lloj lehtësimi, dhe normalisht bashkohesha me lehtësimin e tyre, por më kujtua rrëzimi i statujës së Enver Hoxhës. Në 20 shkurt. Në 20 shkurt të vitit 1991, dhe atëherë menduam që kjo ishte diçka simbolike, por do të cilte regjimin me të vërtet të sistemit, dhe pasaj do të kishim një regjim të ri, një sistem të ri, sistem demokratik, kjo nuk ndodhi. Dhe në thel, pra nuk ndodhi ashtu si kurse ne e prisnim dhe ashtu si kurse duhet, sepse elitat e vjetra, si kurse ato ishin, kaluan në sistemin e ri. Ishte një lloj konvertimi? Ishte një lloj, po themi ndrimi i kostumit, më tepër se sa një konvertim, konvertimi do kohë dhe ju deshën dy të gata, ose pak në 10 vitet e para, që të fillonin konvertimin, ishte një ndryshimi komanduar i sistemit. Nga kush? Dhe në këtë pik, nga nomenklatura e vjetër. Dhe në këtë pik mu kujtua dje kjo gjë, që u gëzuam atër si shqiptar për rëzimin e statujës, duke me nduar ra Enver Hoxha tani si statuj, ra regjimi, më në fund jemi të lirë, në thelbë ishte vetëm simbolike, kështu që ndarja nga jeta e Nexhmie Hoxhës mund tjetë dhe ka shërbyer si një moment lehtësimi për shumë shqiptarë, por besoj që nuk e zgjidh problemin tonë, pasi kjo grua nuk kërkoi kur, po themi, nuk bëri kur një pendes, nuk kërkoi kur falje dhe nuk kuptoi asnjëherë, pra deri në fund, ose të paktën nga ajo që ajo komunikoi, ne nuk e dim se çfarë ka menduar ajo realisht, çfarë ka ndier, po nuk mendoj se ka ndier në një gjë tjetër nga ato që ka thënë. Nëse do ta ndjente dhe do ta shprehte, është njerëzore. Nuk mendoj se ka thënë dhe kjo më tregon mua që ne si shoqëri nuk mundem në këto 30 vite që ta vinim atë në një lloj presioni edhe moral që ajo në thelb të kërkonte falje për viktimat. Dhe në veprën e saj të fundit, i ngre dhe njërë lavde të shoqit të vetë, gjithë veprës së tij, kjo është, ka qenë për mua e tepër dhe ka qenë e padurueshme, që në vitin 2020, kur kemi kaq shumë fakte të pamohshme për krimet që kanë ndodhur në atë kohë, dhe që nuk ka gjas fare që gruaja e diktatorit mos ketë pasur, le ta themi, një uri, duke pasur parasysh që ajo nuk ishte një shtëpiake, por ishte një person politik,
që gjatë luftës gjithmonë e angazhuar dhe me shumë po themi qasje dhe dëshirë ndaj pushtetit. Mm-hmm. Kështu që nuk ka asnjë mundësi që ajo të mos ketë pasur dieni për krimet që janë kryer, kështu që në një farë mënyrë ajo ka qenë bashkëpunëtore e tyre. Po kjo mbetet vetëm në kontekstin moral, sepse në kontekstin ligjor dikë nuk mund ta fajsosh pa një firmë, pa padur një përgjegjësi të firmës ose të autorizimit një urdhri, një vendimi. Pra jemi gjithmonë në aludimin që vërtet nexhmia e dinte, mund të ketë qenë dhe suport mendor, moral për gjithçka. Por pse nuk u hetuan këto krime në Shqipëri dhe përpasoj nëse do të hetoheshin dhe gjykoheshin, realisht mund dilte edhe përgjegjësia e kësaj gruaje. Po. Nuk mund ta themi që nuk pati një përpjekje për të bërë një hetim të këtyre krimeve. Një përpjekje ka qenë me qeverinë e parë pas zgjedhjeve të 92-shit me qeverinë Meksi atëherë kur ka qenë kryeministër, ka pasur një përpjekje për të pasur jo vetëm ligj të lustracionit, por edhe për të pasur disa dënime, disa për gjenocid më vonë vitin 94-96, kurse në rastin e Nexhmie Hoxhës ka qenë tek abuzimet me fondet, po themi tek korrupsioni dhe shpërdorimi fondeve. Ishte gjë më fundi që gjëja me fundit, sepse nuk diskutohet që në çastin që ti ishe familja, që ishe familja më e rëndësishme e Shqipërisë atëherë, për cilën punonte edhe bloku vetë, edhe gjithë Shqipëria, normalisht që ti do kishe tabulata, po themi telefonike më të larta, do konsumoje më shumë sheqer dhe kafe, kjo ishte qesharake, por nga ana tjetër nuk duhet të harrojmë që gjithmonë në historinë e njerëzimit disa kriminal dhe krime në fakt të rënda, po le ta themi edhe shumë kriminal të njohur nuk është se janë dënuar për krimet e tyre, por gjithmonë është kapur dikur një gjë shumë banale për t'i futur ata në burg. Në këtë rast besoj unë kjo u gjet si një sajes dhe mund të ketë qenë një kusht që të përndjekurit asaj kohe ja kanë vendosur atëherë qeverisë që të paktën të bëjë një dënim dhe të nga ana simbolike të dënojnë e Nexhmia Hoxha, dhe duke qenë që nuk ishte firma, kjo është e vërtet, pra që deri tani nuk ka dokumenta, po themi, ku ajo të ketë firmosur diçka, normalisht që ju gjetë, ju sa ju a kjo gjetë që ishte e vërtet, po abuzimet nuk i ka përvejt, ma jo i kam bërë që gjithë. Pra duhe i futur në burg Nexhmia Hoxha dhe duhe gjithur një... Nexhmia Hoxha duhe i futur në burg, po unë do kisha qenë që ajo të futej në burg për përgjegjësit në krime në bashkëpunim që ajo ka pasur gjatë gjithë karierës së vet, duke filluar nga lufta, edhe gjatë 45 viteve që ka qenë në sistem, por nuk duhet të harrojmë një gjë, është një fjali që e thonë, që u tha në Gjermani lindore, që qarkulloi goj më goj atëherë, të gjithë kërkonin drejtësi dhe kishin, po them, viktimat në Gjermani lindore dhe kishin njëjtin problem, që shumë nga ata që ishin përgjegjës nuk kishin firmosur gjëra, dhe ka mbetur si shprehje që përdoret. Unë kërkova drejtësi, ju më dhatë shtetin e së drejtës. Shteti i së drejtës bazohet tek faktet dhe faktet në këtë rast ishin janë gjenden dhe janë të pamundura që të faktet gjenden, por edhe nga sa më kujtohet atëherë në fillimet e 90-s un kam qenë gazetare, ka qenë shumë e vështirë për të gjetur gjyqtaren, për të gjetur le ta themi gjyqtarët të cilët do të, pra duhet kishe shumë kuraj që do të merreshin në këtë rast. E njëjta gjë ka qenë dhe me gjyqet e tjera, ajo ka qenë një hap interesant, por që edhe ai mbeti përgjysëm ka qenë dënimi për gjenocid në fillim, tërheqen nga kjo akuzë dhe pastaj dënimi për krime ndaj njerëzimit, mm-hmm. për Muja Aslanin, për Foto Çamin, dhe për 10 të tjerë, pra ka qenë një listë e gjatë, ka qenë disa përpjekje dhe në vitin 99 me 10 rreshta gjese vendim gjykate, të gjitha këto bien poshtë, mm-hmm. ata shpallen të pafajshëm dhe marrin dhe dëmshpërblimin që për mua është një njoll e zezë në historinë, po themi të zhvillimit të drejtësisë shqiptare, për sa kohë të përndjekurit akoma nuk kanë marrë dëmshpërblimet e tyre deri në fund deri sot, pra i morën bllokmenët, bën edhe krimet, bën edhe në mënyrë simbolike, le ta themi 2-3 vjet burg, Biles Nexhmia ka bërë pakës më shumë se këta të tjerët, ka qenë atë 76 vjeç kur ka dalë nga burgu, dhe morën edhe dëmshpërblim për çdo orë, minutë, sekondë që kaluan në burgje. Kjo ishte besoj nga 99-ta dhe këtej, pra i vete gati më pak se një të kap, okay. U desh që ishë komunistët vini në pushtet dhe të fillon të mm-hmm. pak nga pak rehabilitimi tyre. Juve jeni marë shumë me të shkuar dhe vjoni të merini me të dhe për këtë duheni përgëzuar në fakt sepse e shkuara nuk duhet haruar për shkak se mund të gabojmë në të ardhmen. Në fakt, ajo që duhet ju pyetë është, a është manipuluar e shkuara gjatë këtyre viteve nga njerëzit që e kishin dorë këtë gjë, dhe o është përdorë kjo për shantazhe politike, për përfitime politike, përmes dosjeve ose diçka tjetër? Mm-hmm.
Fakt është një pjesë e madhe e dosjeve, sikurse ka thënë edhe vetë autoriteti dosjeve, por sikurse dinë edhe ekspertët që merren me këtë fushë, janë shkatruar deri në vitin 92 që kishim zgjedhjet e para. Fakt është aty mund të jetë ndërhyr edhe më vonë. Nga kjo nisemi jo kaq shumë nga rastet konkrete këtu, pasi nuk kemi pasur asnjë studime të thelluara në këtë pikë, por unë njoh përvojën në vendet e tjera të lindjes dhe ata kanë pasur të njëjtat problematike siç kemi pasur edhe ne. Hiç Gjermania lindore, Polonia dhe Çekia, pjesa tjetër kanë pasur të njëjtat probleme si ne, kështu që ne nuk kemi që më mirë se sa ata. Për sa i përket shkatrimit të dokumentave, a është manipulim, a janë futur duart për ta ndryshuar, kjo nuk është e rëndësishme nëse ne kemi zhdukur dokumentat, në të cilat mund të kishim dhe firmat, pra për le ta themi për krimet që janë ndodhur atëherë. Kjo ka kuptuar që ka një lloj, po themi, dakordësie, qoftë në heshtje të aktorëve për të fshirë të shkuarën. Po, që të pastrojmë të ardhmen. Kjo është fakt. Fakt është që ne si shoqëri akoma dhe sot e kësaj dite nuk kemi mbajtur një qëndrim të qartë për të dënuar krimet e komunizmit me gjithë gojën. Pra, me të vërtet hapur dhe me gjithë zemër dhe jo të bëjmë gjoja. E para, dhe e dyta që do thosha unë, më shumë se sa manipulimi, që është pjesë e jetës sonë përdit, pra përse ne themi, ne kemi folë për manipulim të zgjedhjeve, për korupcion e kshumera, dhe përse ne këtë pikë do të ishim e një gjëj, pra kjo është një gjë që kuptohet afërmendsh që ka pasur shumë probleme aty. Ajo që më shqetëson mua shumë është që ne nuk kemi informacione, si kur zhduk kemi informacionet, nërkohë në web dhe në mediat online ka informacione për çdo gjë, po nuk ka informacione për shumë të sakta për vendimin e gjukatës, nuk shoh vendimet e gjukatës të vitit 92, 93, 94, 99, për gjyqin e bllokmendve për shumë. Ne flasim të gjithë me hamëndje. Kur filloi gjyqi, kur mbaroi, unë mund të di disa informacione më tepër se kam qenë gazetare në atë kohë. Por të tjerët jo. Është qëllimshme? Mendoj që ka një sistematik aty brenda. Ka një sistematik. Nuk dua të flas për qëllime, dua të flas për një sistematik që është persistente. Nga 99-ta, do të thënë me ardhjen në pushtet të ish komunistëve edhe një herë në 97-ën dhe në 99-ën kur rehabilitohen, është rehabilitimi par i bllokmendëve, pra i ishte dënuarve për krime ndaj njerëzimit në bashkëpunim që ka qenë atëherë. Atëherë unë shoh këtu një sistematik e cila për fat keq nuk u ndërprem më, do të vazhdon e tillë. Ka një tezë konspirative, duhet thënë që pushteti në Shqipëri kaloi tranzicion midis komunistëve. Pra, u ndan në dy grupime për të ruajtur atë që është më rëndësishme, kapitalin, financat. I beson kësaj teze dhe ka prova për këtë gjë, për të mbështetur në këtë lloj teze konspirative? Do të quani test konspirative, por mënyra se si është zhvilluar Shqipëria deri më sot në të gjitha dimensionet e veta, në dimensionin ekonomik, politik, edhe kulturor, shoqëror, na tregon që kjo tezë ka gjasa që tjetë tamam kështu. Ok. Me gjithë mlefin fakt social nga shkuara, ajo u pa dje në vërshimin masiv. Gati-gati ishte e habiçme njerëzit të gëzuar për vdekjen e dikujt, që po ta mendosh nga pikpamja humane, ka një lloj nonsensi. Unë e kuptoj këtë gjë. Por kjo lidhet me të shkuarën, pa dyshim që i riktheu njerëzit nga ky personazh në lidhje me gjithçka ka ndodhur 25 vjet në Shqipëri. Jo vetëm atë, është një valvul, po themi, çliruese, është derisa pra nuk është kërkuar falje asnjëherë me zemër të hapur nga shoqëria dhe nga politika të përndjekurve, përderisa s'ke ditë kujtese, përderisa gjithë aktivitetet që unë bëj me institutin tim, që aktorët e tjerë bëjnë fushën e kujtesës dhe që shumë pak media i përcjellin dhe që absolutisht të pjesës më të madhe që është politikë nuk i interesojnë fare, i heshtojnë sikur s'ka ndodhur asnjëherë, që më tregon mua me të vërtetë që politikat e kujtesës këtu janë. Por ndoshta kjo ka bërë në mënyrën tonë sipërfaqësore, po unë doja t'ju pyesa jo, për diçka tjetër. Është një valvul sepse mendohet në atë moment ata që kanë vuajtur shohin thjesht një person të cilin e kanë po themi konsideruar si djall, si ma lejo ta bëj pyetjen që të kuptosh se bëra parantezën, por nuk e mbarova dot pyetjen. Pra ideja është që me gjithë dufin që njerëzit kishin, familja e Enver Hoxhës, njerëzit e saj, fëmijët, bashkëshortja jetuan mes komunitetit në Tiranë. Pra mes tyre e vijuan jetën. Kjo është një shenjë emancipimi, pra shoqëror, apo është një shenjë që kemi kompleks psikologjik për ata që na presionuan, na nështruan. Emancipim, do një thoni emancipim që ne nuk e trajtuam... Ne bashketojmë edhe me që nuk e trajtuam në Çmi Hoxhën si gruan e Çausheskut, po, që të dy i eliminuam në të njëjtën kohë. Në një këmbështrim, po. Unë do thosha ishte një mënyrë...
Ata kishin, do me thënë, ajo familje... Pra nuk ishin hakmarës barbar, po themi. Të përndjekurit në Shqipëri nuk kanë qënë hakmarës, dhe kjo është parë. Ata falën, falën shumë që në filim, dhe gjithë falja dhe poncenës i tyre, pam se si u këthyë, më vonë. Dhe sot e kësaj dite, ata që ishin persekutorët e tyre vazhdojnë që të kenë... Nuk u këthyë në një mosmirënjohje, është një talje në thelbë, nuk është thjesht vetëm mosmirënjohje, është një cinizëm dhe të regon dhe për vlerat tona si shoqëri që janë shumë të dobta, të cilat janë shkatruar, ka mund kënë qënë të dobta për shumë arsye tjera historike, më përpara vendosjes së komunizmit, por gjatë komunizmit besojun që aty kanë pësuar goditjen më të rëndë duke qenë që u detyrua se cili të spinon të tjetrin për eksistencë, për oportunizm, dhe kjo gjë vazhdoj pas asaj, dhe unë mendoj që klasa e nomenklaturës ka pasur më te për informacione, ka pas më te për ko që të kryon të kursin e ri, të ndisht të kursin e ri në ekonominë e tregut, në kapitalizmin, ata e kishin, ja kishin marë gjatë orën që në fund viteve 80, ka pasur eksporte me jashtë, i kanë ditur se si lëviz një gjërat, kurse pjesa tjetër, shoqëria tjetër, të përndjekurit nuk disku të internuarit që ishin me minus zero e nisën jetën e tyre në demokraci përsa i përket formimit të tyre, formimit të tyre, po themi profesional, arsimimit të tyre, por edhe pjesa tjetër shoqërisë që ndonjë herë ishet sikur është nostalgjike, ose i duket asaj sikur është nostalgjike, ose i duket sikur sistemi ishte më i mirë, ka vuajtur po themi po njësoj dhe ka qenë po aqe pa përgatitur për të qenë konkurues në një sistem të ri. Kështu që ata kishin më shumë informacione, ata vazhduan, këta mbase ruajtën një profil, kjo ka qenë një strategji, besoj unë, që rezultoi suksesshme në rasin e tyre, e familjes Hoxha, jo e të gjitha familje, po të pak në kësaj familje, dhe cilët ruajtën një profil të ullët, pra nuk pati, po themi kërkesa për postet larta, dhe ruajtën këtë profilin e ullët, e kam bërë dhe shumë të tjerë fmi të nomenklaturës dhe u ka rezultuar shumë i suksesshëm. Jo vetëm ata, e kam bërë bashkëpunëtorë sigurimit shumë të lartë dhe vazhdojnë akoma që të jenë njerëzit më të rëndësishëm në këtë. Jemi në fund dhe doja të pyesa dhe për diçka tjetër, nëse ke patur mundësi dhe akses që të kesh informacion në lidhje me këtë gjë. Ka patur një ide se brenda Partisë Punës ka patur një rrymë liberale për të pranuar ndryshimin, për të pranuar disa gjëra që mund na çonin më shpejt drejt kapitalit, drejt botës lirë, drejt mendimit lirë, drejt lirisë shprehjes. Por këtë gjë e frenonte ky njeri, që sot nuk jeton më, Nexhmia Hoxha. A është e provuar kjo gjë? A është e vërtet? Apo është thjesht një legjendë urbane? Unë personalisht nuk mendoj të përgjegjësia që ka vetëm një njeri. Nëse do t'ishte një njeri, ishte Enver Hoxha shumë i fuqishëm dhe më i pushtetshëm se sa Nexhmia. Pra ishte miti që e frenonte? Pas, unë them që edhe ne si shoqëri është më, ka qënë edhe për vetë komunistët, ose ata që e quani vetën komunist dhe që besonit e ka jo ideologi, duke mos dashur të hedhin poshtë Enverin dhe figurën e ti, e patën më të letë që do me thënë që të mereshin dhe të sulmonin gruan e ti, duke kaluar djallin tani nga i shoqi që gjasme ishte i sëmur në 20 vitet e fundit dhe ta transferonin të kjo duke i hequ që të mos prishe imazhin Enver Hoxhës. Kështu që në këtë pikë unë nuk duaj që ta bëj Nexhmia Hoxhën personin më të rëndësishëm, se kjo të thot të jepi asaj shumë pushtet, që nuk e besoj që ajo e ka pasur ka shumë pushtet, pasi kështu do t'ishte vetëm a i personin kërësor, jo, ka që në Ramiz Alia, ka që Mua Aslani, ka që në Kurani Saj, kemi një numër shumë, kanë qënë kukull, kanë qënë kukull apo jo, kanë firmosur dhe kanë qënë pjesë një sistemi, kanë qënë pjesë një sistemi, pas vdekjes e ndërrogjës, sistemi nuk ishte më në atë mënyrë, po themi, ashtë represiv, si kurse ka qënë më përpara për luftën brëndalojt, pra kemi një loj zbutje të luftës brëndalojt, që nuk mendoj nëse ata do këshin qënë kash liberal, do të këshin dal, po themi, kunder dhe do të ecnin me frymën e vëndeve të tjera të lindjes. Ok, Nexhmia Hoxha vdiqë dhe mori shumë gjëra me vetën e saj në varë. Por trashëgimia e saj vazhdonë, për fatë keshë. Dhe do të na duhet që të presim, natyrisht, duke reflektuar her pasere për të shkuarën, sepse thash dhe njerë, duke reflektuar për të shkuarën, na bën mirë që mos gabojmë në të ardhën. Faleminderit, Jonida Godoli, që ishte në Top Talk. Ky ishte Top Talk për ditën e sotme, natyrisht, me një temë e cila ishte jashtë fokusit të ditës, por gjithsesi unë e vlerësova si një gjë të rëndësishme. Faleminderit që na ndoqët. Joni të qëndrojnë në Top Channel, bashkë mirëpafshim.